Mjeku infeksionist Arjan Hargji ishte i ftuar në studion e ABC News dhe foli për situatën e shkaktuar nga koronavirusi në vendin tonë. Mjeku infeksionist u ndal te rasti i pacientit 75 vjeçar i cili humbi jetën gjatë së premtes pavarësisht ndihmës së parë. Pacient me një formë rebele nga ato që ne i quajmë forma kritike për jetën, ku si tu është reagimi i organizmit është i pamundur që të kaloj qoftë veprimin e virusit, por edhe dëmtimet që ndodhin në organet ndryshme, qoftë mushkëri, qoftë në sistemet tjera. Dhe fatkesisht ne po shohim që këto cmur po vdesin jo vetëm drejt për drejt nga prekja e mushkërive, por edhe sistemeve tjera, sidomos e zemrës, e problematika që lidhen me pa mjaftueshmërinë e furnizimit të zemrës tashmë me gjak, për shkak nga infarkte apo nga komplikacione të tjera. Mjeku foli për shenjat klinike të pacientëve dhe se cila kategori duhet të qëndrojë në shtëpi e cila duhet të shkojë në spital. Shenjat klasike të një sindromi gripal të bëjnë që të rish në shtëpi, pra një temperaturë, dhimbje muskujsh, dhimbje koke, çrregullime të lehta të tipit koll apo dhimbje fyti janë shenja të zakonshme që prandaj edhe ne shpesh herë nuk e kemi të lehtë ta diferencojmë nga gripi. Por pika kyçe është prekje e mushkërive. Pra është pneumonia që në drejtim të ankesave manifestohet me vështirësi në frymarrje. Vlerësimet kanë bërë që format e leta duan 1-2 javë, format e rënda duan 3-4-6 javë për të kaluar smundjen, por momenti i rëndimit është dita e 7-8-10 e smundjes. Si pas Hargjit, rastet të cilat hynë në kategorinë e rasteve të hospitalizuara duhet të trajtohen me patjetër në spital. Protokolli, kudo në botë, e ka të përcaktuar që një formë që quhet e letë, pra mild disease, do vetëm mjekim simptomatik që do të thotë lëngje dhe mjekime për shenja caktuara si që është temperatura, shurup për kolën, vitamina terapi. Por ato raste të cilat hynë në kategorin e rasteve që duen hospitalizuar, pra në parantez, çdo COVID që jep pneumoni, duhet të shtrohet në spital. Virusi COVID-19 në vendin ton ka prekur tashmë 304 persona në zonat të ndryshme të Shqipërisë dhe u ka marrë jetën 17 të tjerve. Dërsa në spitalet COVID-1 dhe COVID-2 po marrin trajtim 77 pacientë.